Jam jashtë zakonisht i knaqën si jam të balafaqu me këto sfida. Po nuk jam krenar për to. Po e tham realisht. Nuk më marë turp me kërku në dhimë. Veçanërisht pas fare kom të ishtë se është fillimi i javës, kom të shëru pe juve me fillu. Nuk më shku të ambasadat e huja. Nuk është mirë më shëndëru ku vendi demonstrimit forcës. Për ata që të jenë pafuqishëm. Është vend burim i legitimitetit, po shtetit, po jo demonstrimi i forcës. Kriza aktuale politike është një krizë e cila nuk ka fare të bëjë me kuvendin. Edhe këtu nuk janë duke u tregu fair opozita fare, për arsyesën që pse kanë probleme, e probleme që pse janë në realit, sinqert, se janë të marveshja, mërveshjet, cilat po bisedojnë, atë letë balafaqohen, nuk kanë drejt me mandal asë mu mikrofonin, asë edhe në dhe deputetve tjerë, për arsye se jemi zgjedhur, por edhe njëherë për rritë e kësoj. Nuk është kuvendi, vendi, cilin e kanë zgjedhur më të mirë për të bërë teatr, edhe nuk do t'ju japë mundësi pretiksit për me dalë me shpallë dhe revolucion nga teatri.